Fshatrat përreth Tiranës do të marrin vëmendjen e Erjon Veliajt këtë mandat të dytë në krye të bashkisë. Ne nuk mund të kemi një Tiranë e cila ecën me dy shpejtësi, ecën me të pestën të sheshit Skënderbej dhe rrin afolio kur vjen puna ke Ndroqi, ke Vaçari, ke Shën Gjergji apo tek Petrela. Kryetari bashkisë ishte në Ndroq, ku inspektoi punimet e kryera për rehabilitimin e disa prej rrugëve të zonës. Rruga është mundësi, rruga është ekonomi, rruga është dije, do thotë fëmijët vinë te kjo shkollë, nuk ka nevojë që të kalojnë projnë, sepse rruga e vjetër ishte një prua. I tani që kemi rrugën, marrin vlerë këto shtëpi, merr vlerë kjo shkollë, vajtja në shkollë nuk është një betejë spartane, po është një shëtitje në një trotuar, në një ndriçim edhe në një ambient që ndihet i sigurt. Në këtë ditë kushti, kryebashkiaku tha se vëmendja e bashkisë do të jetë tek shkollat, kopshtet, çerdhet dhe infrastruktura e tyre ndihmëse, që shtetori t'i gjej gati për të mikpritur fëmijët.